që nga pastrojat e luftës së dytë botërore, Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë qenë pranë Evropës. Përmes planit Marshall, ajo e ndihmoi të rimëkëmbë dhe të rigjej prosperitetin. Me skërcënimin nga Bashkimi Sovjetik, përmes NATO-s, kontinenti i vjetër rifitoi sigurinë dhe më tej me mbështetjen politike hodhi themelet e krijimit të Bashkimit Evropian. Por në këto 4 vite qeverisje me luftëra tregtare, presidenti Trump ka sfiduar standardet transatlantike, duke vënë në dyshim aleancën ushtarake, por duke vënë në pikpyetje edhe këndvështrimin e Bashkimit Evropian. E në këto kushte, a do të mundet që nëse zgjidhet president, kandidati Joe Biden të rivendosë raportet e afërta? Ai do të përpiqet të riparojë dhe rivendosë raportet me aleancën, veçanërisht me Bashkimin Evropian, me të cilin e dimë shumë mirë se ka një histori të gjatë. Kjo nuk do të thotë se do të jetë aq e lehtë për të rikthyer në raportin e parë. Ka pasur shumë dëmtime, jo vetëm në prishjen e besimit, por mendoj se Evropa do të di nëse një ditë është presidenti Trump apo zgjidhet presidenti Biden. Kush e di se kush do të vijë pas kësaj? Kështu që Evropa ndoshta do të ndjejë nevojën për të thelluar anonimitetin e saj strategjik, edhe nëse marrëdhëniet me SBA përmirësohen. Edhe në prag të një fitoreje nga Joe Biden, unë dramatikisht e dyshoj. Shumë janë të shqetësuar nëse Donald Trump do të sigurojë një mandat të dytë. Frika më e madhe është se Bashkimi Evropian do të shpërbëhet, sepse do të kishte nga njëra anë një kamp që do të ashinte rizgjedhjen e Trump si një mundësi për të dyfishuar sovranitetin Evropian dhe nga ana tjetër një kamp që do të përpiqej të qëndronte me Shtetet e Bashkuara, pavarësisht se kjo mund të përçaj Bashkimin Evropian. Kjo është frika më e madhe këtu në Berlin. Ne jemi gjithmonë ata që duam ta mbajmë Unionin së Bashku dhe të punojmë me polakët dhe francezët, veriun dhe jugun. Teksa shumë mendojnë se raportet mund të ndryshojnë me një tjetër president, SBA prej kohësh ka ndryshuar kursin e saj, duke u fokusuar tek Azia dhe Kina. CTL Project Investment Cooperation. Ka një arsye strukturore pse ngritja e Kinës bën një ndryshim për Shtetet e Bashkuara. Po ashtu edhe fakti i fokusimit tek Azia. Ne jemi në fund të fundit një vend bioqeanik, një fuqi bioqeanike që ka qenë gjithmonë pjesë e përbërjes sonë. Me siguri ju mund të shihni një ribalancim. Ka edhe ndryshime demografike në Shtetet e Bashkuara, ndryshime të gjeneratave që ndoshta shtyhen edhe në atë drejtim. Qartazi të rinë në Shtetet e Bashkuara po i kushtojnë më shumë vëmendje Azisë, ndoshta pak më pak Evropës, por ka ende arsye të mëdha që Shtetet e Bashkuara të kujdesen për këtë marrëdhënie me Evropën. 4 vitet e Donald Trump në krye të shtëpisë së bardhë kanë provuar të jenë një shuplak e fortë për pjesën më të madhe të Evropës, por është një realitet që ka kohë që ekziston. Ndoshta është edhe një mundësi që Bashkimi Evropian të përcaktojë dhe të përforcojë më shumë pozicionin e tij në politikën e jashtme. E pavarësisht fituesit në SBA, Evropa ka nevojë për aleancën transatlantike, e cila sërish me shumë mundësi nuk do të jetë më e njëjta.